Nuk jam ndjerë mirë, edhe këtë do ta them publikisht, nuk jam ndjerë mirë, unë e njoh shumë mirë ministrin, e njoh para se të bëj ministër, ata dinë shumë mirë çfarë ne bëjmë në territor. Mendoj që një kryetar bashkie që është në territor nuk do ta marr vesh nga televizori që ministri është i pranishëm në territor. Pra, ajo kjo është kërkesa ime. Duhet të punojmë të gjithë bashkë në mënyrë që ne bashkë ndajmë gjithçka që kemi. Gjithë informacionin, raportojmë 3 herë në ditë, bëjmë planet e masave ditore, por edhe të javës në koordinim të plot me gjithë institucionet. Timi, në i farmënyrë kemi bashkëndarë informacion, ndoshta edhe ndonjë shqetësim, duke siguruar që si një mike e mirë, jo vetëm ambasadore, po si një mike e mirë, vërtet kështu do ta them, kështu ka qenë komunikimi, nuk mund të quaj zyrtari, ka qenë miqësor, shumë i afërt, i njeriu që është në prezant dhe e njeh shumë mirë territorin, por që vlerëson edhe inkurajon. Edhe fjalë një zonje në këtë rast për mua ka vlerë, edhe të gjithë kemi nevojë për fjalën në mbështetjen e gjithë secilit edhe në solidaritet me mujt më ndihmu. Konfirmuar, dje kam referuar në Komisionin e Emergjencës Civile që në pas dite, dje në rrugët e Unazës së qytetit, kam parë dhe kam numëruar rreth 70-80 qytetarë, jo në grupe, por që mendoj që duhet të zhvendosen, jo në, edhe në lagje. Mendoj që të gjithë është e vlefshme kur jemi në lagje të qëndrojmë në shtëpi. Dhe këtë e kam referuar policisë, kam kërkuar që të ketë një patrullim, ndoshta më të shpesht të policisë së rendit, e cila ka detyrë natyrore që të lëvizë.